Rreth 120 aplikantë lutarive amerikane që përbëjnë 500 vet, pasi kanë marrë 2 zarfat me përgjigje pozitive quhen automatikisht të fituar, por që nuk ju jepet viza, pasi nuk ka. Përgjigja e marrë nga autoritetet është se ka më shumë fitues se sa viza, ndaj kjo shtres digjet. Ëndra shumë vjeçare për çdo shqiptar amerik, vetëm për një pjesë është bërë realitet. Aplikimet e filluara që 5 vite më parë kanë nxjerrë shumë fitues dhe po aq njerëz kanë udhëtuar për në tokën e ndaluar. Duke vazhduar kjo histori për vite me radh, kishim mjaft njerëz që prisin me padurim përgjigjet dhe të tjerë që plotësonin lotarinë. Çdo vit në mbyllje të lotarive në mos fitim të tyre, kishte të zhgënjur që ja dedikonin fatit dhe aplikonin vitin e ardhshëm, ndërsa si vjet ndodhte kundërta, kemi fitues me fat, por të zhgënjur dhe të humbur. Në zarfin e dytë të tyre, caktohet data e intervistës së fundit e cila me që ambasada jonë amerikane nuk është hapur, kryejnë ambasadën amerikane në Greqi, dhe shteti amerikan ishi detyruar për këtë, t'i pajiste njerëzit me një zarf të vogël për të krijuar lehtësira për nxjerrjen e vizës greke, dhe me ta marrë këtë, kontaktohen në telefon me palën e ambasadës amerikane në Greqi për të caktuar dhe datën e paraqitjes atje. Dhe për të gjitha këto, njerëzit që janë mbledhur sot, përgjigja për ta ishte s'ka intervistë, se nuk ka viza. Qendra amerikane ju thot jeni fitues, ndërsa atyre ju mohohet e drejta intervistës së dytë. Ndërkohë, pa kënaqësia 120 aplikantëve të mbetur, lind pasi shumë njerëz poshtë renditjes së tyre e kanë marrë këtë vizë. Ndaj këta njerëz presin me padurim një prononcim apo përgjigje nga autoritetet përkatëse.